Tubo. Përshëndetje miq të gazetës Demos të podcastit të mirë se po takuam edhe në këtë javë. Vjetrën e saj kena pas në sezonin e parë, e këta u dash me lut pak që më na në sezonin e dytë, kështu që kush tjetër po Stringa Berisha. Përshëndetje. Përshëndetje. Se për një më dash pak me lun hapësirë prej mirëjes tani me ka lutet e. Po, se mandej edhe kjo hapësira poshtë ka një herë e nevojshme me marrë se cilë kohën e vetë. Po mirë, erdhe koha. Kështu që bashkë, në ma mirë sezonin e dytë, edhe ne ko marrë pak veten, edhe neve na ka pak me folë, kështu që ma mirë qështu. E sezonin e tretë bashkë të dyjat. Sezonin e tretë do të me thirë Naimin, ose Platorin. Me Për Naimin mundet me pas mundësi, për Platorin e kemi kogja privat, kështu e është pikpytje. Po thu që nuk dalja. S'ka dal deri tash, përveç një intervistë që ka ja për librin e promovimin e librit të, edhe jo. A kishe pas që më kone dhaj pak pjesë e televizioneve, rrjetet sociale e kështu? Se hinëm direkt në temë të ta. Në realitet, nuk e di, e dua Platorin ashtu si që është. Ka vendos tjetë privat, kështu që e respektoj pa marrë parasysh vendimet ti. Kështu që për Platorin kena me folë ma vonë, po flasëm njerë veç për Tringën, veçanërisht për Tringën. Kush është Tringa përveç Reja Mihrisë dhe nusja Platorit? Tringa një vajzë shumë lokaliste nga Mitrovica, e lindur edhe rritur në Mitrovicë, shumë si person i dashur, edhe gjithmonë kjo pjesa e leximit edhe pasionit për shkrim më ka ndjekur gjithmonë qysh e vogël, kështu që këto është nismja ime, pra. Pjesa e familjes, pra kam një vlla, edhe jam veçun edhe vllau, edhe dy prindrit tanë, jemi rrit në Mitrovicë bashk, shpesher tash po mungon Mitrovica, po aty nisi gjithçka. A ke pas pasion të na herët me shkru, a ka lind kështu me kohën? Mendoj që çdo person ka një talent të fshehur në vete, thjesht duhet punoj për ta gjetur. Mendoj që e kisha, një kohë nuk e deja, e më pas e kuptova, po kur e kuptova nuk u shkëputa edhe veç vazhdova me shkrim. Në cilën moshë ke fillu kështu tamon me shkru? Se ka persona që kur janë keq, se kur janë ajsen pak ma mirë, e ka një letër një lapë, se tash në telefon shumica po shkrujna, po besoj që e ke pas edhe atë pjesën qoftë telefonit, qoftë me shkruajnë për letra, po kur ke fillu tamon me shkruaj kështu? Kam fillu me ditar, kështu që si çdo vajzë e vogël të shkruaj gjithçka, edhe mbaj mend një ditë kur fillova me lexu ditarët e 100 vjetër, sidomos 3 ditarët e parë ishin sot ishte ditë pa lidhje, sot ishte ditë shumë e mirë, pra fillun kështu si shkrime të thjeshta tu e përshkruaj ditën, edhe më pas fillova tu përshkruaj disa ide të mia, edhe veç e pash që është një pjesë që mu po m'pëlqen shumë edhe po vazhdoj me e bo. Çka shkruan Tringa zakonisht? Domethënë ku inspirohet për me shkruaj pikësbari, po mandej çka edhe shkruan, çka bën? Tringa shkruan më shumë të romane, është pak e çuditshme se librin e parë kam botu me poezi, po kam 6 romane që po punoj në vazhdimsi, sepse disa i kam bërë kur isha pak më e re, edhe vrehet ndryshimi strukturave të ndërtimit fjaliset, në përmbajtje të ides, edhe pra shkruaj më shumë romane, dhe pse kam botuar librin tim të parë, e sa për frymëzim, është shumë i lehtë. Frymëzohem nga njerëzit, nga natyra, nga gjithçka kështu që më rrethon. E gjej shumë lehtë frymëzimin. Cili ka qenë frymëzimi i fundit, diçka që t'ka bo me kap letrën edhe me shkruajt? Sot kam shkruajtur, sepse po punoj vazhdimisht për një libër tim Trion, që është hera e parë që po shkruaj krim dhe dram, edhe shumë interesante. Nuk është se tani për krim dhe për dram, nuk është se më ka frymëzuar diçka përveç filmave, se nuk kam pasur ndonjë histori në jetë kështu me çështjen e dramave, po është interesante, pra si që thash edhe më herët, çdo gjë më frymëzon. Çysh i duket prindve tu kjo pjesa se dëgjosh me pas një autor në shtëpi, tamam autor muna me shujt lirisht, kështu me plot kuptimin e fjalës, çysh i duket prindve tu, ose po më intereson çka thojnë zakonisht, ajo dedikon herë shkrimi atyne, anashta je shumë e kufizuar në shkrim me ta. Mamin e kam profesoresh gjuhës shqipe, kështu që nuk është diçka e çuditshme, për mamin është shumë normale, pjesë madje e kam kritikuesen më të madhe, shpeshherë kur isha e vogël bëja kështu hajt në storie kur postoja ndonjë poezi, sepse sa herë postoja diçka, mami ishte duke më thënë, ke gabuar këtu, struktura e kësaj fjalie është gabim, krahasimin e ke shkruar keq. Pra e kam kritikuesen më të madhe, për mamin nuk është shumë çudi, vllau gjithmonë ka qenë për krahas, e babi është pak kështu
absolut neutral. Shumë bukur, shumë mirë, shkruaj, por gjithmonë pra ta kesh si pasion, jo si pjesë ndoshta parësore tëndën, sepse normalisht kisha idetë e mia se çfarë do të bëhesha kur të rritem. Edhe kështu nuk është se më duket se e kanë të themi të çuditshme. Është ndoshta edhe që jam mësuar un po të shkru, po sidomos për mamin ajo është shumë kështu në rregull, përveç faktit që më ndihmon. Po më shumë më kritikon. Deshta me pyetje kjo pjesa, kur dojnë me të bëjë dhurata, çfarë bojnë zakonisht? Mos më thuaj që fletore, kimika, letra. Po, është shumë e vërtet. Madje në fillimet tona me flatorin, kur më pyeti tha një nga ditëlindjet e dyta ose të treta, nuk e mbaj mend, më thot, du me të blej diçka, po me të vërtet nuk e di se çka konkretisht do me blej, edhe unë tham, a shkojmë në librari, se du me i blej ca fletore gjana, dhe njerë mendon se po tallem, po thot, okej, mirë, po e kuptoj që e ki me të vërtet qaf, edhe po me raste mblejnë libra, fletore, diçka të personalizuar, po një gjë shumë e mirë që unë dhuratat i kam kështu shumë për qaf, edhe çfarë do lloj dhurate padyshim që e pranoj. Kështu që po doja me lëm pak çet pjesën e librave, jo të tringës, se tringa besoj ka çka më tregu gjatë kohës se çka ka po deri më sot, po për momentin jetu merr edhe me TikTok. Edhe para se me filloj intervistën thash, më vjen shumë interesant, besoj edhe për njerëz të shumë interesant, dikush të shkruan libra, merret me libra, më merr edhe me TikTok. Atë ka ndodhur ndonjëherë me thonë dikush qysh fillove me TikTok ti? Mund të ketë filluar si pyetje për të ditur vazhdimsinë e rrjedhës rrjeteve sociale, po jo diçka si kuriozitet në brenda pse e bëre sepse janë kontradiktë. Jo, nuk mendoj që janë diçka që mund të thuhet që kjo është më e keqe ose kjo është jo më e keqe, po janë diçka paralelizëm që vazhdoj t'i bëj për të treguar atë që realisht bëjon, edhe për të frymëzuar njerëzit. Është shumë interesante, nuk e kam besu, po kur kam botu librin, unë kam vendosur numrin tim personal të biznesit, po edhe emailin, më kanë shkruar shumë si e botu librin, më pyesnin për shtëpinë botuese, më pyesnin për strukturën e shkrimet, edhe kam marrë shumë email që me të vërtetë sa herë merrja emailat, sidomos nga vajzat e reja që e kishin pasion shkrimin, thash, wow, nuk e kam prit pikërisht këtë, kam thënë që okej, ndoshta do të lexohet në një masë këtyre që lexojnë, po jo kaq shumë pyetje, kaq shumë kuriozitet, edhe kur pash që po i frymëzojnë njerëzit, kam thënë okej, se do të vazhdoj edhe nuk do ta ndal. Po kjo pjesa e TikTokut filloi këtë rastisht. Veç vendosa, okej, thash, isha në Amerikë në atë kohë dhe thash, po i bëj 2-3 video sepse interesant, jam në Amerikë, po tregoj çka kam ble dhe më pas kur kthehem në Kosovë vazhdoj me rutinën time, gjë që nuk e bëra. Po më intereson pak që kjo pjesa e mon me, se ti veç e tregove se cilat janë konë videot e tua të para, po kur i publikove ashtu dhe pe që njerëz po kanë interes për ty, atë shtyti që kjo për me vazhdu për para dhe me bo halo ma shumë, anë është ta veç prej kureshtës për veti, me thonë pëlqej kamerën që atë dhe pja nisi po flas me ta. Të dyja, edhe për kureshtjen për me pa vetën se si po funksionojnë këtë botën e virtualitetit, po edhe nga frymëzimi që merrja prej njerëzve. Pra, mesazhet që i merrja ishin atë shumë pozitive, sa që me të vërtetë më frymëzonin edhe thoja, e po nuk duhet ndale, me qenë se njerëzit po i lumturoj ose po ndaj diçka të bukur, pse jo, pse të mos ta bëj edhe të tregoj diçka që është pjesë e karakterit edhe jetës time. Kështu që të dyja nga pak. Qysh po mundesh me nda edhe me bo gjatë gjithë kohës, për shembull video, madje edhe me shkrujt edhe me nda kohë për familje. A është e vështirë si pjesë? Mendoj që kur don me bo diçka nuk është e vështirë. Nëse nalemi në përditshmëri edhe në rutinë, varësisht se çfarë qëllimi i ke caktuar vetes, unë për vitin 2026 kam shkruar disa qëllime goxha të larta, e shpresoj t'i arrij, që është pak e vështirë nëse ndalesh edhe bën këtë etapën, se gur bëhet mur, e mur bëhet kala, por ashtu si që thash, nëse don me arrit diçka, mundesh me arrit. Te videot në TikTok nuk i ki vet, ka njerë i ki edhe me Mirien, ka njerë me Flatorin nuk i ki, se nuk di pse kesh të thoj ki edhe me Flatorin, s'di ka merë nuk ja. I kam co edhe me Flatorin. Që ato nuk pas në arrit me pa. Kështu që qysh është kjo pjesa me inkuadru dhe familjartë të kjo pjesë, dikush që thët po, ose dikush që thët jo, a prejkesh nëse dikush thët jo, si më ka du me dojnë TikTok. Jo, absolut. Ndoshta që jam rritur me vllahun tim, edhe jam shumë e lidhur me vllahun, edhe vllah
vllai im është person shumë, ama shumë privat, për ato tregova ty edhe më herët që kishte ditëlindjen edhe ja urova me një fotografi time, sepse as rrjetet sociale nuk është se ka, shkon punë, vazhdon punët e veta, nuk i intereson për internet as pak, kështu. Edhe jam rrit me këtë frymën që edhe mami gjithashtu të shumë privat, përkundrazi unë edhe babi që jemi më ekstrovert, kështu nga natyra, e kur më ka tregu Platori që është shumë privat dhe nuk e dëshiron këtë pjesë, absolut e kam mirë kuptu. Por që kam video edhe me Platorin, po se e marr shumë këtë pyetje, pse nuk dal me Platorin ndonjëherë, pse të shohim vetëm vetë. Unë dal me Platorin, kam shumë fotografi, kam video me Platorin, po Platori nëse kishte dal para 10 viteve në fotografi ose në për rrjete sociale, intervista, me të vërtet do i kuptoja nëse do kishim pyetje tilla, por nuk ka dalur as kur ishte me mua e as para se të ishte me mua. Por gjithmonë kështu këtë pjesën me familjar rrjedh këtë natyrshëm. Më lin një ide, më pas vjerrit e mi nuk më thonë jo se janë fytyra publike dhe janë mësuar me tashmë me këtë pjesë. Sa pak i letë me bo video me Mihrijen, pra, ose cilat po janë kryesisht komentet kur po ju shohim bashk. Se është pak kjo pjesa që nusera edhe vjehra kërkahesh me njëna tjetrën, po jo edhe në TikTok po jeni bashk. Po me raste postojmë edhe pse kohët e fundit Belemikit i thash një ditë, thash nuk e kam postuar një video ka herë me ty. Do e bëjmë së shpejti se varësisht edhe nga punët që i kemi. Ta thash rrjedhin shumë natyrshëm. Në atë moment po e bëjmë edhe kështu. Po jo diçka të planifikuar kështu. Komentet zakonisht janë shumë të mira, se energjia besoj që vrehet. Mund të ketë normalisht komente të cilat janë krahasuese, kritikuese, po gjithmonë janë pozitive dhe unë ndalem te ato pozitive më mirë. Çfarë videosh ban e fton më shpesh me bu me Mihrijen, se të fundit një që e pash e kishit bo edhe një me tregu se cilat çka keni vesh. Nuk është e kemi pa në këtë stil ma herët në Mihrijen. Ishim të dal në darkë me disa shoqe të miket, edhe këtë thash, okej, unë do të bëj një video, do të tregoj se çka kam vesh, po gjithsesi hajde e bëjmë bashk. Pra, si që thash, është këtë e natyrshme. Nuk është se kam një listë në mendje që këtu do ta përfshi miken, këtu do ta përfshi babin ose dikë tjetër. Më lin një ide aty për aty, e realizoj. Ka raste që edhe s'mundem me realizu, ose e lë për ma vonë, atëherë shkruaj. I shkruan, domethënë pjesën e videove për TikTok i mund të shkruaj Po në rast se për mos me harru, në rast se nuk mundem me bë aty për aty, po e shkruaj. Normal na e dinan që pjesët e rrjeteve sociale kanë tepër shumë komente, sidomos kur nashta familjarët e tyne njëjtë që janë vjerria e tu shumë virale dhe krejt i njohim, jena rrit me ta, edhe komentet mund me qenë të llojit të ndryshëm. Të pas parasysh edhe kur jeni feju me Platorin ka pas komente të ndryshme ashtu shumë, atë pengon ai trokë pjesë, nashta që ma herët nuk është e mirë me televizion, nuk është e mirë me rrjete sociale, nuk është të kena pa shumë, sot ka pengu nashta kjo. As pak, sepse unë kam jetu dikon rreth 6 muaj, 5 muaj me Platorin, edhe me mikën edhe me babin, para se ju të gjithë ta dinit. Edhe e kisha si një farë lloj përgatitje se çfarë mund të më preste në këtë botën e televizionit, po e prita shumë mirë, sepse mendoj që njerëzit kur punojnë me veten e tyre, arrin gjithçka. Aq më pak kur njohin veten e tyre, dhe qëllimi kryesor i imi është ta njoh veten edhe të punoj në veten time. Kështu që komentet e njerëzve ndonjëherë edhe arsyetoj. Thëmë është momenti i tyre, jo i mirë, e kam pa në një perspektiv tjetër që është e drejtë e tyre, kështu që nuk është se ndikohem shumë nga ta, edhe pse fatmirësisht shumica e komenteve, sidomos edhe për fejes, gjë që ka qenë një gjë shumë e bukur për mua, kanë qenë të themi 95% pozitive, më pas të ndalime të ky 5% që tjetër edhe nuk ja vlen fare. Të pas parasysh je bo viral ashtu ta prap që thonë sa që lëm shel sy do prej fejesës, çysh e pritesh ato, çysh kanë çato momentet e para të e pa veten në rrjetet sociale të kohën të qarkullu fotografitë e tua. Po ishte interesante, kështu e lezetshme, po jo diçka që e thash, wow, qenë ka kjo. Ndoshta edhe nuk e konceptoja akoma se çfarë po ndodhte realisht edhe ishte diçka hapas hape, po nuk ishte diçka shumë e çuditshme për mua, pra u ambientova shumë shpejt. Tash po do më kalu të Platori. Nuk muna, domethënë falem, po s'moj pa arrit atje, kur qysh. Po më intereson njohja jote me Platorin, si çysh ka ndodhur. Nuk e di, ndoshta edhe e ke tregu më herët dikon, por nuk është që kam hasë edhe me pa ashtu, kështu që kisha pas ndërë me një priteje. Jo, me Platorin nuk e kam tregu
se si jam njoftu, po fillimisht ne kemi qenë shok, edhe ishim shok kështu me vite, mund të themi ndoshta 2017-2018, qysh atëherë, edhe flisnim her pas here. Madje kemi lënë një herë një takim kështu shoqëror për të diskutuar e për dalë për të fol, edhe kur jemi fejuar e kemi kuptuar që e kemi prit njëri tjetrin në dy herë të gabuara. Dhe unë kam bajti nati se kam mendu që ai s'ka dalë, ai kam bajti nati se kam mendu që unë s'kam dalë, këtë e kemi kuptu mbasi jemi feju, se i kam thonë këtë të kam prit. Ai tha, jo, unë kam prit dera tjetër, i kam shokte, krejt dëshmitar që kemi dasht, unë kam dasht me taku atë ditë. Edhe pra është një histori shumë interesante, kështu po filloj me një shoqëri shumë të ëmbël. Edhe më pas kur filluam të kuptojmë që ka diçka pak më shumë, nuk u shkëputëm dot. Qysh e ke ndjeh që është i duhur i Platori? Se nashta shumica e femnave edhe ato që përcjellin TikTok, qysh e kanë ato në ditë sotit, qysh me ditë që ky person është i duhur, qysh e kuptoj Tringa se Platori ka me shu jetë pjesën tjetër tjetës me ta? Mënyra se si të trajton është shumë e rëndësishme, ato detajet e vogla, sa i vëmendshëm është për gjërat që ti i thua, për gjërat që ti i bën, që i tregon që i don. Pra, sa po e përcjell pasionin tënd, dëshirën tënde, sa po kujdeset për ty, sa po don. Dashuria nuk ka logjik, pra është krejt varësisht nga situatat edhe nga njerëzit. Edhe normalisht që kur e shoh këtë dashurinë edhe këtë mirësinë, po edhe mirëkuptimin që e kemi, thjesht në momentin e parë kam thënë po qenë ka i duhuri, se kam pas sa i vëmendshëm është në mua, edhe kjo mund të themi që ka qenë ai momenti ku them unë ky është i duhuri sepse po më bën me ndi diçka ndryshe. Do me thonë, përveç sjelljes, Platori ka qenë shumë i kujdesshëm që më ta marrë zemrën ty. Po, ka qenë shumë i kujdesshëm me vërtet. Historinë pak a shumë si të njëjtë me Mirjen e me Naimin po m'duket. Se ata që shto janë taku, kanë dalë. Kur i thoshte Platori po shkoj për marr Tringën Mitrovic, Miki i thoshte po ma kujton ti mu vetën kur Naimi vjen të merrte mu në Mitrovic. Kështu që në këtë aspekt po mund të jetë ngjashme. Më pas në disa gjëra dhe elemente tjera jemi goxha të kundërt në raport si çift, kështu. Po prap gjithmonë me atë mirëkuptimin edhe harmoninë që mbyzotron. Qysh është për juve më kon edhe ti edhe Mirja prej të njëjtit vend? A merrni komente edhe për këtë pjesë, domethënë ti Mitrovic, Mirja Mitrovic? Çuditë e njerëzit, ju duket shumë interesante, për këtë më shumë merr komente Platori, se nga e morët Mitrovicës bashkë edhe si mami yt, po është diçka pozitive se na Mitrovicalit ose jemi shumë të mirë ose nuk bën me neve. Kështu nuk duhet me i ngacmu shumë. Edhe kemi pas një mirëkuptim të vazhdueshëm, pra edhe çështja e mentalitetit e kemi kuptuar njëra tjetrën më lehtë dhe mendoj që po është një çelës pse unë edhe Miki kalojmë shumë mirë. Domethënë, përbjen që masi që jeni bashkëvendose, domethënë keni mujt më përputh që kaq mirë me njëra tjetrën. Mundet me qenë një element, kështu po jo domosdoshmërisht. Apo më tregon se a ke vështirë të pas parasysh që je edhe hastretit me tregu të shtëpia që e ke gjetë një djalë. Mandej më ju tregu që djalin e kujna e ke gjetë apo don me marr. Vështirë nuk ka qenë, se jam shumë e lidhur me familjarët dhe gjithmonë ju kam tregu gjithçka që ka qenë mendjen time, kështu ndonjë plan ose ide. Fillimisht e dinte vllau, se thash që jam shumë e lidhur me të, më pas mami dhe të fundit i tregova pak babit, kështu edhe po e pritën mirë, po gjithmonë me kuriozitetin që neve na intereson si po sillet ai me ty, asgjë më shumë. Edhe sa ti je lumtur me të. Kur e kuptuan edhe e njohën Platorin kështu si person, tani ndonjëherë edhe kur shkoj në Mitrovic më thon po Platori ku mbetje, pse nuk e morr? Se morëm me vete valla. Po më intereson se kryesisht vajzat janë më të lidhme me baballarët. Çuçi tregova, ke vështirë me i tregu? Jo, nuk ka qenë vështirë, po ka qenë interesante, se babi ishte të shiku një emision në Shqipëri edhe ishte Miki mysafir edhe thash, bab, po flas me djalin e kësaj që po shan televizion. Babi, po kjo është e Mitrovicës, këta është shumë e mirë, pra se të thash, jemi lokalist, ne edhe si përmendet Mitrovica, e filloj me i lavdu njerëzit tonë, kështu. Edhe thash, po, nuk po vesh ka, është me të vërtet po flas me Platorin. Edhe e di që ishte i shtrirë, po u qua kështu hove dhe tha, mirë, se do e mendojme, do e flasim. Pra ishte interesant si i tregova babit. Qysh ke takimi i pari tyne, i Platorit me babin? Nuk e di, nuk kam qenë me ta. Janë taku veç ata dy, nuk e di, as nuk i kam pyet asnjëherë, madje se pas kam mendu hiç, pas kam harru krejt për këtë takim. Mos harro me vetë Platorin kush ka shkruar folierën e parë. I kam thonë, takohuni ju dy, nuk dua hiç t'jam aty.
Okej, ti nuk po e dishe se çush ka rrjedh takimi mes tyne, po takimi yt i pari me Mirien edhe me Naimin se çush ka qenë pra. Me mikin kam pi kafe, e kurse takimi bashk me të dytë ka qenë në shtëpi. Pra Platori më ftoi në shtëpi, më tha dua t'ju tregoj edhe prindve të mi, po edhe prindve tu që unë jam shumë serioz, edhe dua të ftoj në shtëpi. Edhe ishte shumë i mirë. Pra ishte shumë pak normalisht i siklet shumë sepse kisha shumë emocione, po më bën të ndihem mirë, po nëse më pyet se çka kemi fol, nuk e mbaj mend as pak. Nuk e man men se çush ka Jo, shku. absolut. Veç e di që kam kalu mirë edhe gjithmonë kam qenë tu buzëqesh, kështu. Goja qelë të ngoj. Po. Kur ka qenë Miria në emision tonë, patëm pas pak e diskutimin për punë të shtëpisë, ajo të pat livdu tepër shumë se Tringa i din tëna senet, ndodhja ma qëtë kafen, ndodhja qëtë kafen, po më intereson me ditë sa ja thu ka kuzhina ka këto senet, sa një jetë krenare Miria në këtë pjesë me ty, ose çka ka diçka që e bën tema ndej ta kërkon ton kohën me e boti për to. Mikin dihet krenare me mu vetëm me personin që jam, jo me punët që bëj. Pra punët që ajo ndihet krenare janë pjesa e shkrimit, e karakterit, e leximit, e faktit se kush është Tringa me të vërtet. Më pas në këto punë të shtëpisë unë gjithmonë e them, nuk janë absolut edhe nuk do të janë asnjëherë element që prishin harmoninë në shtëpisë për kthyer diskutimet kush e bëri çfarë e bëri. Negativ nuk jam as pak e mirë, jam shumë e keqe. Por më pëlqen kjo pjesa të pastroj, e kam kështu. Po nuk i ndajmë her pas here i ndajmë punët ose secila pjesën e vet, nuk është se kemi rregull strikt që të hënën do të pastrojmë këtë, të martën do të bëjmë këtë. Pra e kemi edhe kështu të pa të bëu realisht. Që ke podcasti ju. Po. Po më intereson me ditë komentet e njerëzve kur ju shohim bashk. Unë thash edhe ma herët, neve mundet më na u do pak interesant se kohëve të fundit po më duket ja ka nis me një trend që pjesa më shumë mirë vjehra me rejen të dyja të bashkë me kon harmoni me njëra tjetrën, po më intereson zakonisht çfarë komente merrni te çka pjesë, ose kur i kanë pa në qytet çoft për herë të para, ose në diçka që ka ndodhur e që ma ndej kujton edhe ti tona herët se çysh më thash që ky çështo çysh boni që ky çështo kur na pa të dyjave bashkë. Po, për shembull, për herë parë kur kam dalë me mikin në qytet, për mua ishte shumë e çuditshme njerëzit kthenin kokën, shikonin, edhe gjithmonë i thoja mikit, mike, po të përmendin, po na thrasin, po na shohin, mike, po zemër, po i shoh, po jam mësu, edhe do të mësohesh edhe ti. Pra ishte kështu, kjo pjesa ishte pak e çuditshme. Më pas kur mësova edhe unë, e pash që siç ta thash edhe më herët, të gjithë me një farë dashurie, me një farë mirësie, vina, kërkojnë fotografi, na përqafojnë, edhe sidomos ata që na shohin thonë me të vërtetë që këne ashtu siç po thoni, siç po ju shohim. Po tu më kalu pak të që kjo pjesa se ti e përmend edhe më herët gjatë prezantimit të kur ketu e thonë, Miki, Platori edhe babi. Pse Mirjes Miki e Naimit babi. Edhe kjo lindi shumë natyrshëm, Miki ka thonë unë vetë kam qenë nuse, e di se sa vështirë është me i thonë dikujt tjetër që nuk është nana jote nan, edhe mendoj që titulli nane meriton veç nana jote që të ka sjellë në këtë botë, edhe realisht ka thonë nuk du me pas raportin me ty si vjerë edhe nuse në kontekstin negativ siç shihet. Andaj më thirr Miki, më thrasin gjithë njerëzit siç më duan, kurse për babin ti thoja Naim duke shumë jo bukur. Ndonjëherë i them si je zotëre Naim, ai një mirë, edhe kështu e kthejmë në formë të shakas, por rrjedhë natyrshëm ti thoja babi edhe kështu mbeti pra. Po pa hatërmbetje në këtë aspekt. Të familjarët kur shkani te pjesa e Platorit, të familjarët të tjerë në Mitrovicë ose kudo që ata jetojnë, çush e kanë prit këtë pjesën që nashta nuk i thu nan, po i thu Miki. Si di, nuk më ka thonë dikush diçka, ose s'është kthy në diskutim, as te familja e Platorit, as te imja. Madje te imja hiç se hiç, nuk janë shumë okej, më ngacmojna ke fol me Mikin, fala Mikit, pra edhe ata thjesht vetë i thojnë Mike. Kurse për pjesën e familjarëve të Platorit, edhe ata ka shumica që e thrasin Miki, kështu që nuk ka qenë diçka e çuditshme për ta. Përderisa ti tha që unë nuk jam e mirë ka kuzhina, besoj që këtë pjesë negative të pas ka Miria të shtëpia juaj. Oh, Mike gatuan shumë mirë, madje e bën një lazanjë, është e mrekullueshme. Shumë me të vërtetë. Bile kam hëngër lazanjë në një restoran italian, thash, jo, si e Miket prap nuk është. Pra gatuan shumë mirë. Cili është ajo shem përveç kësaj që ja kërkon, është ndonjëherë Mikit me bo për ty. Se ani sa mi thonë edhe në Mikit. Po, ai të vërtetë.
Po, influenca pozitive. Përveç lazanjes nuk e mbaj mend që i kam thonë diçka, se me të vërtetë e bën shumë të shishme. Duhesh me e provu, patjetër. Po kur të më ftoni e martë, jo, dhe në provoj. Po, pse jo? Na e dina që keni bo fejesen, po të pjesa e dashmës, të kom një që e ke potencu që nuk dënë me po dashëm. Mas pari pse? Dishysh është e çuditshme me një femën që nuk dënë me bo dashëm. Të pas parasysh që prej kur jena kohë të vogla kena provu me vish as i vellosh që ne kanë blej do ka shtëpia kanë herë. Po ne vellon do ta vesh, po do ta vesh për fotografi. Jo me bo dashëm. Jo me bo dashëm. Mendoj që do të ishte diçka e përsëritur. Nuk, pra i vetmi dallim do të bëhej unë me vello. Do të ishim mysafir të tjerë, ndoshta do shtohej numri i mysafirëve, edhe pse nuk e di ku do shtohej ai numër sepse edhe fejesa ishte goxha e madhe. Edhe mendoj që është e panevojshme. Me ato shpenzime që do mund t'i ketë pra dasma, mund të bëj udhëtime të ndryshme me platorin, edhe mendoj që kaq mjafton. Mas e përmend pjesën e udhëtimeve, ka shkoni zakonisht bashkë me platorin? Ka ju pëlqen a keni ideja të njëjta kështu? Unë dhe platori udhëtojmë shumë, po nuk e tregoj shkaku i privatësisë platorit që është shumë privat, po nuk kemi diçka kështu konkrete, thjesht vendosim të shkojmë në një vend edhe shkojmë në një vend. Pra, kemi qenë në Suedi, në Gjermani, në vende të ndryshme. Na ka mbet tash e kemi si një farë lloj plani me shku në Amerikë së bashku, e të shohim. Tu po ato bë. Po nduket që në Amerikë kanë me mihrien ç'tash. Po e kemi këgja kështu të kemi këthy në një farë lloj tradite çdo vit po shkojmë bashkë 2 javë, 3 javë po bëjmë pushime, edhe po i fillojmë pushimet bashkë edhe më pas po i vazhdojmë me këta të tjerë. Që do të thonë te ke lënë platorin më shku mas pari me mihrien. A i ka me të hatri djallit në i tro? Po mendon, një kemi shku me platorin jo, bashkë? Jo, ti me shku me burën tane, je shku ma përpara me mihrien se sa me platorin. Jo, nuk i kam bejt hatri platorin, madje është gëzu kështu që jam të shku me mamin e ti, normalisht. Edhe e ka marrë si diçka pozitive, kështu që s'ka qenë problem. Mas ja përmende që është gëzu, më po më interesant sa e gëzon platorin kjo pjesa, se çka të thot kur është që ju dyja jeni shumë mirë me njëra tjetrën, se po bje me potencu si pjesë, po djanë besoj që kjo pjesë ju pëlqen as shumë ti të bashortja atyne kur i gëzojnë raportet të mira me nanën e tyre. Normalisht që është një ndjenjë shumë e mirë sepse me sa më shumë njerëz të kalojsh mirë, jo vetëm me familjarët, por edhe me rrethin, gjithmonë është gjë pozitive. Kështu që platori gëzohet për faktin se kemi një harmoni në shtëpi, ka pasur një harmoni në shtëpi dhe vazhdon të ketë me mua, edhe kjo e lumturon më shumë. Trin këtë tha që nuk je ka do me bo dashëm, po nëse zbohesh, nuk bën dashëm, nëse zbohesh nuse, a kemi veshat të teshat e grave kështu. Shumë interesante, këto veshje tradicionale më pëlqejnë shumë, janë të bukura, po flas për taman veshje tradicionale, për shembull veshja e Drenicës, se me prej ardhe jam nga Drenica. Çfarë të priç çto jam. Edhe janë shumë të bukura kështu. Madje edhe veshja e Hasit nga ana e Shqipërisë, e kam një nga të preferuarat e mia, sa shumë më pëlqen. Është me ngjyra, është e bukur, pra mbar traditë shqiptare, dhe un jam goxha kështu pjesën patriotike moderne shqiptare. Edhe po më pëlqejnë shumë, nuk është se nuk i kam menduar ndonjëherë, po nuk ka ardhur akoma koha, madje edhe këto veshjet e Hasit po i kërkoj në vazhdimisht ku t'i gjej pak më të mira që t'i përshtatet edhe me stilin tim. Do të thonë shpejt i pas këmë të padhe me veshje tradicionale. Po mund t'jetë mundësia, pra nuk them që konkretisht gjithsesi do të ndodhë, po mund t'jetë mundësia. Sa ka qef flatore, a vrejnë që thot nashta me vesh këto veshje, ose mu vesh si se ka shpia në hera, a të thoi në herë? Jo, s'kam pasur kërkesa tilla, më duket madje kështu që sharake nëse në ditët e sotme një vajzë ti tregon se çfarë të veshësh. Ato e din mirë më saktë për veten e tyre, stilin e tyre dhe çfarë duan të bëjnë. Kështu që nuk kam pasur. Normalisht kjo të rënë më bukur, kjo është më e mirë, absolut, flasim me njëra tjetrën, sidomos me miken, po platori gjithmonë thot shumë bukur, po dja ishe më mirë, sot ishe më mirë, kaq e ka platori. Kështu që nuk është po përzi kam do këtë ka jo pjesa që zakonisht burrat tregojnë ka njëherë edhe se çka me vesh. Jo, më duket e gabuar madje. E gabuar. Çka është një diçka që ndoshta në vitin 2026 tha që ja ke bo vetit këgja do qëllime se çka kemi arrit, po ku kemi fokusu kryesisht? Çka janë planet? Kryesisht planet janë me i lexu 50 libra në vitin 2026, me mësu një gjuhë të re që kam fillu, edhe me mbaru librin e krimit edhe dramës që gjithashtu kam fillu me shkru. To janë 3 qëllimet kryesore, më pas edhe disa qëllime të tjera që nuk duhet të thënë. Zot më tregu. Nuk duhet të thënë.
falni, Mirja kur u ka në intervistë onë, e pa ta pyet se a je gatshme më bo gjyshe, po ti a je gatshme më bo nonë? Mendoj që nuk ka një kohë të saktuar kur mundesh me qenë e gatshme me u bo nën, kurdo që vjen nga Zoti është një bekim shumë i madh. Madje edhe këto pyetjet nuk është se më pëlqejnë shumë sepse janë shumë pyetje private. Jo për të thënë ty drejt për drejt, po në përgjithësi sepse marr shumë komente të tilla në këtë çështje, duhet të kemi kujdes sepse nuk po flas për veten time në këtë rast, po ka shumë njerëz që ndoshta edhe nuk munden të jenë nëna, pra provojnë, kanë dështime, edhe kjo pyetje mund edhe t'i lëndoj. Kështu që është shumë pjesë personale, na padyshim që unë edhe Platori diskutojmë për pjesën e planifikimit familjar, do të vije koha kur ne domosdoshmërisht do duam të jemi prindër, po kur ajo kohë të vije, me kënaqësinë më të madhe do t'ju tregojmë, do t'ju marr bash krejt. Simulojmë, po patjetër. Jo, të pas parasysh si fytyra publike që jeni edhe neve si gazetarë dhe neve si publik, sidomos audiencës që ju përcjellin, besoj që ju intereson kjo pjesë dhe domosdoshmërisht edhe na s'kena çfarë pa bërë këtë pyetje. E kuptoj, se kështu që na shta edhe na s'është na kishin interesuar fort jeta private për shkak se nëse do të pyet diçka ose unë ose kushdo mund të më takojë dhe më fol këtë pjesë, po besoj që ekipa kështu a kishe pas qef me pas djalë pare na çikt pare. E kam, krejt qikat më duket e kanë qef me pas çik fëmijën e parë, nuk e di pse. Platori ka qef me pas vajzë, kështu ndoshta që s'ka pas motër, ose që është djali vetëm, po nuk me të thënë drejtën, meqense ndoshta edhe nuk e kemi diskutuar akoma këtë pjesën e planifikimit familjar dhe mendojmë të dy që ka kohë, nuk është se e ka menduar vajzë apo djalë. Çdo herë kur e mendoj këtë pjesë, lutem edhe i them Zotit shpresoj që vetëm t'jetë shëndosh e mirë. Inshallah që kjo është kryesorja. Kështu që e përmend të pjesën që Platori nuk e ka një motër. Sa të mundon kjo pjesa me pas edhe një çik tjetër të shtëpia ose me pas një kunat. Jo, e kam mikin, kështu që po pras edhe vllau jam nashta martohem me bona me kunat prej anës të familjes time. Kështu që në shtëpi e kam mikin, më përmbusha të far pjesën e momentit të vajzave dhe diskutimeve që i bëjmë, sepse realisht i bëjmë me mikin. Kështu që tek ana e Platorit, ka njëherë më mirë, ka njëherë thëmë okej se nëse do kishte një motër e di që do kaloja më mirë, po për momentin shpresat janë vetëm të vllajem kur të martohet ai me u bë me kunat. Më bë me kunat se kënena u krimo. Tringanëve është pyeta se përket planeve, po do të pyet pak edhe për fond për TikTokun, a e kemi plan më mirë hala me ta, a është në planet e tua afatgjata, a është edhe për një periudhë dhe mendoni me lan. TikToku me të vërtetë është pa të bërë, sepse për momentin kam kohë pak më shumë të mjaftueshme për pjesën e rrjeteve sociale. Më pas unë në profesion së shpejti do të jem një juriste, pra jam në vitin e fundit të përfundimit të juridikut, edhe pretendimi është të jem një avokate. Më pas kjo çështja e kohës se si do të më mbetet në profesionin tim edhe në këto hobit që i kam, po e shfrytëzoj këtë vitin e artë të kohës pak më të lirë, edhe me të vërtetë në TikTok tash tu pa të base të e shikua ka me pas kohë mjaftueshme apo jo. A tu kish dhimbt nëse e kishe lënë si pjesë, dyqysh në të sotit llogaritet edhe si punë pjesa e TikTokut, pasi që edhe paguhet mirë, sa njëna prej influencerave. Po, është e vërtetë, nuk do më kishte dhimbsur nëse prap do vazhdoja të mirëresha me gjërat që i dua, që me të vërtetë janë pjesa e shkrimit edhe pjesa e të qenurit një juriste e mirë. Kështu që na paturojnë afat. Faleminderit shumë. Nuk e di pse intervista na u ka kryer që ka shpejt, po duket ose ke folti shpejt ose ka folën e shpejt, ose ti shumë ka dalë. Me gjërat shkojnë kështu, koha fluturon me njerëzit e mirë edhe me biseda të bukura. Kështu që ndeshta me ta kërkoj një mesazh, por nuk kam nevojë, se veç edhe vetë. Kështu kur ki autor përballë vetes ose shkrimtar ndryshe, kështu që shumë faleminderit që i kon sot me mua. Shpresoj që kena më pa prap. Herën tjetër te jo. Po të shohem pse jo, patjetër. Faleminderit shumë. Kështu që miqtë e gazetës Demos të podcastit të What to Bo, kaq keshim ne për këtë javë, shehemi javën e ardhshme tung tung. To po. To po. To po.